Zonja Duma, si kur se ju e dini, ky nuk është asë një proces ku hapje negociatave është edhuruar, asë e falur, por është domosdoshme që vëndet të bëjnë progres të disa fusha kyqe, si kur se përmëndëm, pa dashur të apërsëris. Dhe ky progres do duhet vërtetohen nga pipamja faktike me lentën më objektive të mundshme që është lenta e Komisionit Evropian. Po, Komisioni Evropian atë, prandaj mos vazhdojmë me verbin e Komisionit Evropian, sikurse ju e dini, ne mund ta nisnim këtë proces në fakt lehtësisht që në 2020. Po pse sa nisëm? Dhe arsyet sepse nuk nisi procesi, sikurse ju e dini, ishin çështje që lidhen gjithsesi me çështje të brendshme të funksionimit të Bashkisë Evropiane. Pra ishin politike. Me prioritetet. Pra mundet se këto bocat të tre kolegët, pra munden që arsyet politike të mbi vendosen edhe meritokracisë. Gjatë kësaj periudhe kohë, që nga viti 2020 deri tani, ne kemi pasur mundësi që të fitojmë jashtëzakonisht shumë pikërisht me avancimin e reformave jo vetëm në fushën e shtetit të drejtë, por në gjitha fushat. Që thot Ilaza, më thua një gjë. Kali betejës patjetër ka qenë reforma drejtësi dhe mbetet reforma drejtësi. Jo vetëm lidhje me çfarë ka sjell ndërtim të garantimit të pavarësisë, meritokracisë, të llogaridhënies sistemin e drejtësisë, të gjitha ato të shkruara tek ai dokumenti që përmendet. Ka paralizuar gjyqësorin. Sikurse dhe ngritjen e institucioneve të pavarura, ato janë funksionale. Sot ne kemi mund ta themi me krenari që këto institucione minimalisht funksionojnë jo vetëm në formën e institucioneve që thjesht janë aty, por që sjellin rezultate konkrete. Sot tre disa vjesha përmendësh. Ja do të thotë dëgjoj sot tre kohë para prisë, atë ajo dëgjoj opinion. Ju sot veproni, është jashtëzakonisht. Ju sot veproni me një dokument që quhet pakt i rritjes. E dini që Bashkimi Evropian mund ta stopoj zgjerimin në moment. Në bazën disa dokumentave të tjera. Po pra, tani që ka paketa plan rritjes, është një rast të parë. Është një gjeopolitik që ka. Udhëfyesi për shenjën e drejtës. Udhëfyesi ka shtetë që duan të dalin nga Bashkimi Evropian. Është një dokument i hartuar nga qeveria shqiptare në bashkëpunim me gjithë institucionet garantuar. I konfirmuar gjithashtu nga vetëm se të gjitha këto që ti thua kanë qenë pjesë e marrëveshjes stabilizimi asociimi. Jo, këto nuk kanë qenë. Pa të gjitha, atë. Nuk kanë qenë sepse në vitin 2020 metodologjia e zgjerimit që keni pasur deri tani kanë qenë pjesë e stabilitetit, paktit të stabilitetit. Të gjitha kanë qenë nëpër dokumenta dhe plani i rritjes është njësoj si ato. Besoj ju e mbani mend shumë mirë sepse keni ndjerë të proces. Në kohën tuaj kanë qenë pesë prioritetet e famshme. Po, pastaj u bën 12 me samitin e Berlinit. Do dua ta përmend tu që procesi negociatave me kalimin e viteve është rritur në kompleksitet. Pse? Sepse vendet e Bashkimit Evropian duke pasur parasysh që vetë brenda vendeve të Bashkimit Evropian ka pasur problematika të lidhura me regresin fushën e shtetës drejtës, ato do duan që vendet e reja të cilat i bashkohen. Ja ku zhytëm në teknicitet e prapë. Të kenë standarde më të mëdha. Do të ishte fat gjeopolitike. Pse nuk u ulë Maqedonia e Veriut? Se Maqedonia e Veriut nuk ka problem, ishte puna për fat. Po problem politike gjitha. Pse nuk problem politike gjeopolitike? Tani unë kuptoj që ju doni të thoni, Bullgaria, qeveria e Tiranës. Zoti Manja, po ju dini mirë se çfarë qeveria është tani asaj gjeska. Jo, ka Bullgaria, asaj gjeska ka. Ju të drejtë mos e kishte ka arsye gjeopolitike, pse s'është bërë në një moment, po e marr ashtu, s'është ashtu. Edhe ministria juaj është shumë brava. Që qeveria shqiptare, pra qeveria e Tiranës, gjeopolitike pse s'është Maqedonia. Kjo administratë publike nuk ka bërë asgjë për negociata. Dhe na paska ardhur fati ndër sipas jush. Ju mos thoni kjo gjë. Grita do lështe vetëm një fjali para publicitetit. Si mundot sepse ju që të gjithë le të themi e lexoni mjaft mirë aktualitetin politik shqiptar, por edhe administratën publike. Rama, nuk po e themi ne. Po si mund pranoj unë që jam sonde këtu në studio? Tre herë kokën tha, pranoni ato që thot kryeministri. Ajo armatë e madhe dhe faleminderit Vladimir Putinit tha që na ngjiti administratën publike. 2000 veta përfshirë këtë proces. Mos ai për 10 vite se edhe në administratën e qeverisë së parë. Disa nga ata kanë qenë studentë në disa përgjigje. Dhe jemi kanëluar administratat po ka punuar me radhë për këtë ditë. Po ju s'po punoni. Jo vetëm ju s'po punoni. Zero. Mos u hamuni meritën. Ja si administrate. Zoti Manja, pranoj sonde këtu. Zoti Manja, që 1744 ju teknik përfshir tre pushtete. Rama nuk bie dakord. Ne kanë ulur Shqipërinë me 15 orë aty ku ju thoni është kot. Grita të lutem. Ka një fjalë. Pse na jeni me teknikun? Kur kjo paska qen fat gjeopolitik edhe rof Putini që hapi luftën nuk ka një fjalë vetëm. Një fjalë vetëm, një fjalë vetëm, një fjalë vetëm. E ke pyetja pas publicitetit. Por ka komponentin politik, dimensioni politik dhe dimensioni teknik në këtë proces shkojnë paralel. Bashkimi Evropian na e ka ulur, kështu tha Rama. Si. Po Bashkimi Evropian ka pasur problemet e veta në kohën e pandemisë 2019. Bashkimi Evropian një moment dini që mund ta stopojë në nëntor të 2019 os filloi pandemia dhe kemi dalë nga pandemia në 2021. Ne dëgjojmë Bashkimi Evropian në gjatë kohës pandemisë. Është problemi më sonë disa çështje. Tani mos hapim ka erdhi që i kemi diskutuar. Ka erdhi ndonjëherë ndihma e pandemisë.
Rama, rëndësi ka grida që e kaluam pandemin, se ti e di që do ta kthesh përgjithë. E kaluam pandemin më mirë se gjithë. Po, me vaksinat e Turqisë. Të bëni një pyetje vaksinat e Turqisë. Për atë që bulon. E kemi kaluar me vaksinat e Turqisë pandemin. Kemi kemi themi gjëra deri në fund. Pandemia, zoti ministër, është kaluar me vaksinat e Turqisë. Dhe Rama tha vetë që Bashkimi Evropian na ktheu kurizin. Po, po dhe na kanë premtuar në kohën e tërmetit dhe pastaj më vonë 1 miliard tjerë. Shkem tani nga erdhi vaksina me kinezët. Ja të lutem, ja shikoj. Vaksinën ja ka kaluar. Rocina, zoti Manja, ju thatë kinezët, kemi përparim zinë timu. Edhe ministria tha që kemi përparim luftën. Ky është korrupsion. Shumë mirë. Thatë që administrata ka përparim dhe njësia e nëpunësve tan burokratë. Si shpjegohet që ju si kreu i njësisë të koordinatorëve antikorrupsion për fushën e negociatave, sipas SPAK-ut keni bërë zero denoncime kallëzime në SPAK, tatime, dogana dhe si qeveri, si administratë. Po pse merr vetëm SPAK-un ti për referencë? Po lutem, lutem. Po këtë marrim këtë. Por e kam drejtuar unë një sin antikorrupsion. Te SPAK-u luftohet korrupsioni i lartë, nuk luftohet te prokurori. Mos e kemë atë anë të sërish. Po prit ministri për antikorrupsion tani, fal. Patjetër ne prandaj, po zoti prit, zoti Manja, ama bëre pyetjen. Zoti Manja drejton edhe një sin e antikorrupsionit për këtë çështje. Ama bëre mua pyetjen. Po. Tani këtu në këtë vend ka SPAK, po ka edhe prokurori juridiksionit përgjithshëm. Njësia antikorrupsion, unë vetë kam depozituar rreth 35 kallëzime në prokurorinë e juridiksionit të përgjithshëm. Po për kë? Kur, m'fal. Po për cilën? Për nëmpus, për zyrtar publik, të gjitha niveleve. Jo, më do, po jo. Sepse m'fal çu të Shqipëria huan nga korrupsioni i lartë, jo korrupsioni banal. Njësia antikorrupsion kishte administratën publike të lutur. Ai është shishir rushi dhe piqen më çështë. Unë nuk i ndaj. Po jo, zoti Manja. Nuk jam unë që i ndaj çështjet e juridiksionit. Kam shuar 35 kallëzime. Se qeveria shqiptare janë mbi 259 zyrtar publik, zero denoncime SPAK korrupsioni lart. 259 zyrtar publik. Për këto tenderat e mëdhenj, për këto miliona euro, kanë marr masa administrative disiplinore deri në largim nga detyra. Si ush kemi patur dhe raste kallëzimi SPAK, por që SPAK-u ka deklaruar mos kompetencën dhe ja ka përcjell. Ashtu bën këlëshia të ditën. Kemi këlëshën për atë. Ndërkohë, ju po bureni, po thoni ne kemi luftuar korrupsionin. Nuk është qëllimi se është keq kuptuar kjo, ju keni filluar luftën kundër korrupsionit, ta mendoni kush zë radhën i parë për të çuar kallëzim SPAK. Jo. Arion. Jo. Jo kush të ngrihet mëngjesi i parë të bëj kallëzimin. Jo. Të lutem, qëllimi është parandalimi. Unë qëllimi është që drejtësia të godasë njësoj të gjithë dhe më të fortin. Qysori është ndëshkimi. Më të fortin, jo këta që thua ti. Prokuroria ka aspektin e ndëshkimit penal. Një nga gjërat që ka bërë përshtypje Arion. Kemi një sër reformash dhe masash. Ministria e Drejtësisë në krye me Manjën në fakt ka qenë që ka çuar në le të themi kallëzim çështjen e mikrokredive, një patate shumë e nxehtë. Por nuk e quan Arioni atë. Nuk do të flas tani për këtë. Mund ta themi që nuk do të flas, nuk e di se çfarë nxehtë. Mund të thotë kuti pandore, po e ke çuar atë. E di që ajo ministri një nga gjërat që kam 10 sekonda para publikitetit. Po nuk do e hapim dhe thrasim prapë. Ka mbetur, ka bash, ka e ke gabim. Me pa, dhe do vim më njëherë, ndoshta ke kriteri politik që është më e rëndësishme.